Kuvendi jep votbesimin qeverisë Rama 3. Sukses. Pasi mori votbesimin në parlament, qeveria e re Rama 3 do të betohet para ditën e së shtunës para presidentit të Republikës Ilir Meta, i cili më 9 qershor u shkarkuar në parlament pas nismës së majorancës socialiste, por kjo situatë duket se nuk ndikon tek Ilir Meta. Në çdo moment kemi qenë dhe jemi të hapur për të përmbushur të gjitha detyrimet kushtetuese pse takon këtij procesi. Presidenti pohon se demokracia në vend nuk është si çdo dëshironte, por shumë më e mirë se në periudhën parazgjedhore. Pasi diskutimi është shumë më mirë se situata katastrofike para 25 prillit, në kushtet e mungesës së një parlamenti kushtetues dhe funksional, në kushtet e zero opozitës në gjitha institucionet kryesore, qendrore dhe vendore të vendit. Kështu që aktualisht, mas 25 prillit, si të qoftë, janë mundësit për rivendosjen e plotë demokracisë, për i demokraci funksionale. Kreu i shtetit i drejtoj një thirrje opozitës për të ushtruar detyrat e saj kushtetuese në parlament. Shpresojmë që opozita të përmbush përgjegjësitë e saj në parlament, që parlamenti të jetë më funksional, që sistemi llogaridhënies të nisë të funksionojë. Sovraniteti është respektimi i vullnetit të qytetarëve. Dhe nuk ka mbrojtës më të mirë të sovranitetit edhe kombëtar, se sa vetë sovrani, vetë qytetari, sigurisht kur ai është ndërgjeshëm për rëndësinë e votës tij, kur e mbron, kur nuk e shet. I pyetur rreth aksionit politik të ndërmarrë nga ish kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, pas përjashtimit nga grupi parlamentar demokrat, Meta komentoi vetëm me një fjalim. Sigurisht që zoti Berisha nuk mund të ri pa e them që është si vera, sa më shumë kohë kalon, aq më tërheqës bëhet, po aq edhe më demokrat bëhet.